I pranishëm në 50 vjetorin e themelimit të Akademisë së Shkencave, kryeministri Edi Rama tha se nëse sot kemi një gjuhë shqipe të unifikuar, kjo i detyrohet akademikëve të parë. Nëse nuk do të kishte ekzistuar Eqerim Çabej, Alex Buda dhe një sër figura shtjera, ne do të ishim krejtësisht të parmatosur në gjithë rrjedhën e debatit të hapur tani më mes vendeve për prejardhjen e tyre. Rama kujtoi fjalimin e lamtumirës së Alex Budës në varrimin e gjuhëtarit Selman Riza, që ishte dëbuar nga Instituti i Historisë së Gjuhësisë dhe i lënë në arrest në një muze periferie në Berat, derisa u nda nga jeta. Shëndrimi i profesor Budës në nderim të gjuhëtarit ishte pikërisht një shprehje e mënjansisë së akademisë në funksion të nderimit të dijes. Duke ju referuar kohës para 90-s dhe pas viteve 90, Rama solli një ilustrim për të treguar se në gjendje përfundoi akademia. Kur vizitoi Akademinë e Shkencave pas 90-s, dëgjoja ato kërkëllitjet e parketit vjetër, më dukej sikur ishte Eqerim Çabej që rrotulloi në varr nga gjendja e dëshpëruar e atij institucioni. Në përfundim të fjalës, Rama nuk i kursiu batutat për kryetarin e akademisë, Gjinushin. Një pamje që do më bëjë më të rëndë seancën e ardhshme të parlamentit, por do ta përballoj siç e mësuar të përballojmë gjëra edhe më të rënda dhe uroj me gjithë zemër që të mos dorëzoheni siç nuk dorëzohet i pa oksidushmi Skënder Gjinushi. Që prej datës së themelimit të saj, më 10 tetor të vitit 1972, Akademia e Shkencave të Shqipërisë u kthye në një qendër elitare të zhvillimit të kërkimit shkencor, krahas veprimtarisë kërkimore universitare, duke shtrirë veprimtarinë e saj në të gjithë fushat e dijes. Akademia jon e krijuar si kurorzim i procesit të ngritjes dhe zgjerimit të rjetit institute kërkimore në Shqipëri, erdhi dhe u rrit dhe u rendit me dinjitet në akademitë e dijes evropiane.